bashkëpunëtohet e seksionit të shkencave të natyrës dhe teknike. Janë dy libra nga fusha e biologjisë. Libri i parë është Hyrje në evolucionin modular i profesor Zuri Bajrami. Për fat të keq, profesor Zuri është i pamundur dhe nuk mund që të jetë prezent. Dhe do mundohem unë të them pak fjalë për këtë libër. Siç thash, është libër nga fusha e biologjisë. Unë nuk jam biolog, por bazuar në titullin e librit, Informacioni dhe evolucioni modular, nga guximin që të them disa fjalë si specialist në fushën e informatikës. Temi informacion përdoret gjërësisht, por nuk kemi një përkufizim të saktë se çfarë është. Në një kënd vështrim mund të ndallojmë themi tre kategori që janë rrjedhimi njëra tjetrës. Kemi të dhëna, ku të dhënat marrin një kuptim, themi që kemi informacion dhe një bashkësi informacionesh që lidhen me një tjetrin, thuhet që është dije, apo anglisht knowledge. Po prap nuk mund të vëmë një ndarje të prerë midis këtyre tre kategorive. Dhe nga ana tjetër humbasim një kuptim të rëndësishëm të se çfarë është informacioni. Dhe pyetja është e lidhur direkt edhe me librin e profesorit, i cili lidh informacionin me evolucionin. Një nga autorët e teorisë të informacionit, Claude Shannon, në gjysmën e parë të shekullit të kaluar, boton një artikull ku hedh bazat e teorisë të informacionit të para në këndvështrimin e telekomunikacionit, pra një këndvështrim inxhinerik. Dhe një nga problemet që ai paraqet në këtë artikull është si kodohet informacioni. Me sa tham, informacioni është diçka jo materiale. Një lidhje midis të dhënave. Atë si mund të paraqitet fizikisht informacioni dhe Shannon bazuar në problemet e telekomunikacionit të epokës, përcakton që bazat e informacionit janë objektet fizike, dhe batin informacionin nëpërmjet
gjendjes së tyre. Edhe mes si shembull, ato që përdoret sot, kudo, sistemin e numërimit binar 0 dhe 1. Ky lloj informacioni pa çifti 0-1 mund të paraqitet mendimin e një qelsi, i cili është hapur apo i mbyllur. Se cila gjendje është 0 dhe cila gjendje është 1, kjo është subjektive, po themelore është që janë gjendjet e sistemit që përcaktojnë informacionin. Dhe në këtë kuptim, ne informacionin e kemi kudo. Gjendjet e elektronit që rrotullohet bëthamës të atomit. Gjendja e protoneve dhe neutroneve në bëthamën e atomit. Bashkimi i atomeve në molekula. Krijimi i molekulave komplekse të biokimisë dhe kështu gradualisht vim tek ADN-ja. Shqedim është një molekul super komplekse, e përbërë nga një numër kolosal molekulash të vogla dhe mënyra si janë të lidhura këto me një tjetrën mban me vete informacionin që duhet për të krijuar një organizëm të gjallë me gjithë ndërlikueshmërinë. Dhe po të shkojmë në një shkallë më lartë, kemi sistemet nervore, ku numri i gjendjeve të mundshme të neuroneve në turin e njeriut, për shembull, llogaritet i tillë që dikush e krahason me numrin e atomeve në gjithësi. Pra, në fundit, gjendja e elementeve, objekteve, sistemeve të ndryshme përcakton, mban me vete një informacion. Sa mund të jemi ne në gjendje që ta përdorim, pastaj është gjë tjetër. Dhe pikërisht kjo lidhje e informacionit me gjendjet e materjes. Lidhja e këtij koncepti, të informacionit, se si vjen duke u shtuar ku molekulat bashkohen me njëra tjetrën për të formuar ADN. Lidhja e këtij koncepti me konceptet klasike të termodinamikës edhe të entropisë, dhe janë gjitha këto së bashku që në fundit përcaktojnë dhe funksionin e ADN-s si bazë e informacionit biologjik, i cili ashtu siç evolon, zhvillohet, shtohet informacioni nga veprimet atomike, edhe ky informacion biologjik vjen duke u zhvilluar, duke evoluar dhe pasqyrohet me evolucionin e specieve. Tema është mjaft e ndërlikuar për vetë faktin që siç edhe e thash, nuk kemi të bëjmë me matematik, ku gjërat janë të përcaktuara në mënyrë rigoroze, kemi të bëjmë me kuptim me që janë mjaft elastike. Diskutimet në këtë fushë kanë njërën këmbë në biologji, këmbën tjetër e kanë në filozofi, dhe
Libri i profesor Zjut bën një përmbledhje shumë interesante të debateve, të diskutimeve dhe të konkluzioneve që kanë arritur shkencëtarët dhe filozofët në botë mbi këtë çështje. Në fundit, problemet e informacionit dhe të evolucionit nuk janë thjesht për kulturë, janë të lidhura ngushtë edhe me jetën tonë të përditshme. Evolucioni i sistemeve informatike, i informacionit që grumbullohet, depozitohet dhe përpunohet në këto sisteme, duke mbritur deri në sistemet e inteligjencës artificiale. Inteligjenca artificiale nuk është një koncept i ri, shumë i vjetër. Po kanë qenë zhvillimet e viteve të fundit, sidomos në kuadrin e internetit, të cilat bën të mundur që të mbëjmë deri tek ajo që quhet inteligjencë artificiale gjeneruese, po ato mekanizma të inteligjencës artificiale që na lejojnë të dallojmë në një rastin klasik, po të ndallojmë nëse një kafshë që është në një foto është qen apo mace. Tani të vim në atë nivel të inteligjencës artificiale që ne t'i kërkojmë masën dhe ajo të na prodhojë figurën e masës. Një hop evolucionar teknologjik jashtëzakonshëm që pritet që të ketë ndikime shumë të mëdha në jetën e njeriu. Kështu që normalisht për të gjithë ne ka është mirë që të kemi ide sa më të qarta mbi problemet që lidhen me informacionin edhe me lidhja e tij me jetën. Këto mund të them duke pas, siç thash, nga pikpamja e teorisë inxhinerike të informacionit. Nuk më mbetet gjë tjetër veçse të ndihmoj profesor Zëjut shërim të shpejtë dhe të ta kemi prapë midis nesh. Dhe kalojmë në veprën e dytë, që ka të bëjë me llojet aloktone në sistemet ujore të Shqipërisë, me autor Rigës Bakiun, profesor Edmond Lalën dhe master Elvis Kamberin. Profesor Rigësi deri u vonë ka qenë antar i Akademisë të Rinjve, një organizëm që funksionon nën ëmbëlsirën e Akademisë së Shkencave, është antar i Komisionit të Përhershëm të Biologjisë. Dhe në fundit kemi të bëjmë me një vepër që përshkruan botën ujore në ujërat e Shqipërisë. Dhe këtu unë nuk më guximin që të vazhdoj, ftoje profesor Perekliun që të na thotë diçka më shumë në këtë vepër. Nuk jam biolog, jam geograf, por geografia i përfshin gjitha, përfshin edhe shumë problemet të biologjisë. Prita me kënaqësi ftesën për të bërë recensën për librin e kolegëve tanë dhe padyshim dhash disa mendime në recensë që mendoj se kanë vlerë të shpreh edhe këtu.
Monografia llojet alloktone në ekosisteme ujore të Republikës së Shqipërisë, të autorëve Rikes Bakiu, Edmond Hala dhe Elvis Kamberi, është një studim me shumë vlera për njohjen e specieve alloktone të ekosisteme ujore të vendit tonë. Në formatin e vet, është i pari në Shqipëri, si nga tematika, ashtu dhe nga gjerësia e thellësia e trajtimit të problemeve në fjalë. Ndër vlerat e saj theksoj, pra të kësaj vepre theksoj. Objekti i saj shkencor ka vlera teorike për zhvillimin e shkencës së biologjisë sonë, rëndësi të madhe për mbrojtjen e biodiversitetit, dhe në vepër janë sqaruar rreziqet që vijnë nga gjallësat alloktone që vijnë nga ekosisteme tjera, që nga Oqeani Indian, Pajsori, Atlantiku, por edhe në rrugë toksore. Dhe për zhvillimin e akvakulturës mbi baza ekologjike dhe shkencore në Shqipëri. Është një fushë e re e zhvilluar në 10 vjeçarët e fundit, por që padyshim ka vlerat e saj dhe në të njëjtën kohë ka dhe rreziqet e saj. Sepse ato që shërbejnë si baza e akvakulturës, shumica e tyre kanë ardhur nga jashtë. Pra janë gjallësa pesh ose lloje të tjera të tipit allokton. Ato shpeshherë shpëtojnë nga kapazi ku ato vendosen dhe shpërndahen pastaj në hapësira të tjera. Introduktimet dhe pushtimet e specieve alloktone apo aliene, siç i quajnë në mënyrë figurative autorët, janë problemi i madh botëror, sidomos në dekadat e fundit, kur është rritur në mënyrë eksponenciale numri i këtyre specieve. Ky shkaku i dytë kryesor i zhdukjes së gjallësave të ndryshme dhe një nga kërcënimet e mëdha të biodiversitetit. Kjo lidhet me shumë shkaqe, por sidomos me pasojat negative të zhvillimeve sociale-ekonomike, të globalizmit, të humbjes të degradimit të habitateve antropogjene, të ndotjes së ujrave dhe ekosisteme ujore. Për pasojë po shkohet drejt zvogëlimit, madje zhdukjes së specieve vendore që të izoluara në habitatet kufizuara, konkurrojnë fuqishme nga speciet alloktone me tolerancë më të madhe mjedisore dhe me aftësi më të mëdha për të përshtatur në habitatet ku speciet vendase e kanë vështirë të jetojnë. Dallohet rajoni i Ballkanit, theksoj me të drejtë autorët, që është një nga 35 pikat e nxehta të biodiversitetit në botë, dhe ku janë introduktuar 10 lloje peshish dhe gjallësa të tjera. Natyrisht, të gjitha këto dukuri janë të pranishme edhe në vendin tonë. Ndaj studimi që po promovojmë merr vlerat mëdha aktuale në shkallë botërore, rajonale, por natyrisht edhe kombëtare. Ky studim ndihmon në njohjen e botës së gjallë të ekosistemeve ujore shqiptare. Shënon një hap të rëndësishëm drejt zgjerimit dhe thellimit të studimeve të llojeve alloktone në ekosistemet ujore të vendit tonë. Kontributi i veçantë i studimit është lista me të dhënat e fundit të llojeve alloktone. Jepet për herë të parë, të diferencuar sipas tipeve që gjenden në ekosisteme ujore në Shqipëri, rezultati i ulëmtimeve vetjake, dhe kjo ka rëndësi të theksohet, dhe të studiuesve të tjerë të cituar me korrektësi. Këto studime të fundit theksojnë se në ekosistemet ujore të vendit tonë regjistruar rreth 92 lloje. Nuk janë pak, janë shumë. Ndoshta studimet domosdoshme mund të evidentojnë edhe të tjera. Studimi propozon me të drejtë plotësimin e mbështetjes ligjore. Kemi përshëllim të madh në këtë drejtim. Dhe institucionore të mbrojtjes nga pasojat negative të introduktimit të specieve invazive, përshtatja e tyre me kërkesat, legjislacionin dhe direktivat e Bashkimit Evropian. Menaxhimin e integruar shkencor të ekosisteme ujore, monitorimin e vazhdueshëm të biodiversitetit dhe matjen e invazivitetit të llojeve alloktone, që janë ose po afrohen në zonë detare dhe pregjetare të Shqipërisë. Janë respektuar rregullat e etikës shkencore, duke cituar me korrektësi një literaturë të gjerë me 356 tituj, një bazë shumë e gjerë
bibliografike që kanë ndihmuar autorët të japin një vepër vërtet dinjitoze. Njëherëzi autorët kanë dhënë mendimet e tyre të argumentuara dhe të mbështetura në projtimin e studimeve vetjake, siç e thash me rëndësi të veçantë studimet vetjake. Në rezultatet e interpretimeve të anketimeve, në rëndësi të veçantë kjo ka bërë studimet e tyre origjinar dhe me vlera të mëdha. Ndërkohë mendoj se kanë vend edhe këto sugjerime. Natyrisht, libri ka dalë, por me siguri do linë nevoja e ribotimit, dhe autorët i shikojnë nëse ju vlejnë. Studimi do të ishte më i plot nëse do trajtoheshin në një syt më vete ekosistemet ujore të vendit tonë, duke filluar nga koncepti i sotme i ekosistemit. Që koncept që jo të gjithë e njohin. Dhe sa më shumë të jenë ata që janë të interesuar, edhe pse nuk janë biologë apo janë studiues të fushave të tjera, po duan të dinë edhe për ekosistemin. Dhe si tillë ka nevojë që të trajtohet. Në veçanti ekosistemet ujore dhe duke vazhduar me tiparet e dukurit e këtyre ekosistemeve në vendin tonë. Pra koncepti përgjithshëm dhe tiparat në vendin tonë. Si shtrirja, llojet, klasifikimi, evolucioni, veçoritë fiziko-gjeografike, natyrisht kanë rëndësi të veçantë, sepse janë ato veçori fiziko-gjeografike, ekologjike, të gjitha klimatike, po dhe veçoritë të tjera që mundsojnë ose vazhdimsinë e jetesës të tyre jallëse alloktone, ose reduktimin dhe në fund zhdukjen e tyre. Përmbajtja kimike dhe temperaturat e ujit, ndikimi i urtarisë humane dhe pasojave, siç janë bonifikimet, janë kryer në vendin tonë, ndotjet e ujrave, ndryshimi i shtratit të lumeve, ndryrje në lagunat dhe plot aktivitete të tjera që me siguri kanë ndikuar në këtë proces. Kushte e jetës së habitateve të tyre e tjera. Ka mendim se disa të dhëna ka nevojë për aktualizim, si tilla do veçonja përqindjen e QZ, numri i specieve të bimëve që gjenden në vendin tonë në kuadrin e gjithë florës së Evropës, numri i bimëve endemike shqiptare dhe subendemike. Për këtë jep të dhëna të sakta profesor Jandi Vangeli në punimet e fundit të tij. Një vërejtë kështu miqësore, po si geograf më diet ta them, në hartën numër 1, një hartë shumë interesante, tregon se nga kanë ardhur gjithë këto gjallësa alloktone, mungon Kosova. Ne jemi shumë të ndjeshëm ndaj këtij fakti. Shumë lehtë ajo mund të konkurohet. Pavarësisht nga këto sugjerime që mund të reflektohen në një botim të dytë, kam bindjen se kjo monografi me probleme dhe trajtesa shkencore do të mirëpritet nga studiues të fushave ndryshme, si biolog, hidrobiolog, ekolog, por dhe menaxhues të ekosistemeve tona ujore, nga studentë e biologjisë dhe akukulturës, të gjeografisë dhe studentë të tjerë të universiteteve tona. Nisur nga gjitha këto vlera të kësaj monografie, përshëndes se falenderoj autorët dhe më lejoni t'ju uroj atyre suksese të tjera me vepra po kaq të vëra. Njëherëzi falenderoj Akademinë e Shkencave, që shihni e saj të votimin, vlerësinë dhe votimin e veprave të tilla, teorike dhe praktike, me vlera teorike dhe praktike, si kjo vepër që po promovoj sot. Faleminderit. Faleminderit. Vazhdojmë me një fjalë nga Vasjar Psemalli, supozoj që është online. Kela? është? Po so, do të hapni zërin. Mikrofonin.
Profesor, më dëgjoni? Ë? Duhet hapni mikrofonin. Duhet të hapni mikrofonin. Dërgojmë mesazh mbas e shikon. Mirë, atë në pritje që profesorit bëhet gati, japim fjalën Rigësit që thotë edhe ai disa fjalë. Ndoshta se jemi vonë dhe pjesëmarrja nuk është ajo që ishte pretenduar. Kam përshtypjen se normalisht interesi do të jetë më i madh kur ky libër vërtet do bjerë në duart e lexuesit, sepse doja të hapja që promovimin e këtij librit me faktin që mbase kopertina mund duket disi e tillë, pak sa e çuditshme, pak sa abstrakte, por kjo është bërë qëllimisht sepse është dashur që të krijohet një analogji me ato diamantet e papërpunuar që kur gjenden janë vërtet shumë të shëmtuar dhe biles janë pak ata që arrin t'i dallojnë. Por në fakt ky libër merr vlerë kur fillojnë dhe shpëtojnë faqet. Dhe në fakt doja të falenderoja recensentin, profesorin, që ka bërë vërtet një recenzë shkëlqyer dhe qëndrojnë gjitha në ato rekomandime dhe normalisht ne mendojmë që në vitet që do të vinë ka përrer vend për të bërë përmirësime në volumet të ardhshme apo pse jo vetëm të kësaj monografie, po pse jo dhe të integrohen në një kuptim më gjithëpërfshirë siç është ai ekosistemit. Dhe doja të thosha që Kosova nuk është tek ajo art pasi ne jemi mbështetur tek një përmbledhje e realizuar nga bashkautorë tanë të tjerë, por qëndron si sugjerim dhe normalisht përherë ka nevojë për përmirësime. Atëherë unë si një prej bashkautorëve të këtij libri do doja të kërkoja ndjes sepse njëri prej tyre të Mondala ndodhet në panairin e agriturizmit që është duke realizuar në Lushnjë, ndërsa Elis Kamberi aktualisht është duke vazhduar studimet e tij të doktoraturës në Gjermani. Do doja të mbase të lexoja diçka rreth parathënies, sepse mund të shërbej si le të them si një pjesë e rëndësishme e promovimit që i bëhet zakonisht librave, sepse në fakt ky mund të duket një libër tepër i çuditshëm, por të çuditshme e them, të çuditshme janë dhe problematikat që trajtojnë në këtë libër. Ashtu siç është dhe kuptimi i fjalës alloktone, sepse fjala alloktone nuk përdoret vetëm për njerëzit, po përdoret edhe për lloje dhe për specie. Dhe ne shqiptarët jemi të ndjeshëm ndaj kësaj fjale. Duke qenë se emigrimi na ka shoqëruar për gjithë historisë sonë. Atëherë që nga fjala alloktone, mbase titulli i këtij libri merr kuptimin e një objekti alien, dhe në fakt unë e kam vendosur alien, por në anglisht këto quhen alien species, lloj aliene. Dhe jam munduar që ta shqipëroj duke përdorur termin allokton. Bashkë me kolegët e tjerë me mendimin e tyre. Por çfarë është aliene në fakt? Kemi dëgjuar për humanoid apo dise fluturuese nga planete mijëra vite dritë apo galaksi shumë larg kësaj të rrugës së Qumshit ku ne banojmë për momentin, në thonjza, sepse po i shikojmë në zhvillimet e fundit. Në fakt asgjë me këto që sa u përmendën në tekstin e parathënies nuk kanë të bëjnë me vetë speciet apo modet alloktone,
ato i përkasin rruzullit toksor, po për shkak të faktorëve ekologjik, klimatik dhe socio-ekonomik, detyrohen të bëhen pjesë e ekosistemeve të reja, të panjohura për ato më parë, por basenet thonjze më të mira për to, pasi përshtaten. Në fund të fundit në historinë e evolucionit edhe ne si lloji më i avancuar i primatëve, na u desh të endeshim përgjatë gjithë planetit Tokë, derisa pas shumë kohësh u transformuam në një lloj endemik për kontinentet, që tashmë përsëri popullohen nga njerëz të racave apo kombësive të ndryshme. Pra në këtë monografi do të njiheni me gjithçka që i duhet një lexues si kureshtar, për sa u përket organizmave që shihen si lloje aliene për ekosistemet ujore të Republikës së Shqipërisë. Një temë kjo është shumë pak e preferuar nga realiteti i aktualitetit të mbushur me probleme të shumta. Në fakt varet se në çfarë këndvështrimi e shikon biodiversitetin, sepse është pikërisht ky biodiversitet, përfshirë dhe njerëzit së bashku me kulturën e një kombi, që jep themelet e një turizmi modern dhe të bazuar jo vetëm në vlerat historike, por dhe në ato ekologjike. Pra këto të fundi mund të vihen vërtet në rrezik nëse nuk merren masat e duhura në kohë për shkak të kërcënimeve që sjellin lloje që nuk janë vetëm aloktone apo aliene, por edhe të dëmshme për ekosistemet dhe rrjedhimisht me pasojë negative të tipit social dhe ekonomik. Dhe në fakt to marrin një emërtim tjetër dhe quhen aloktone invazive. Pra doja t'i uroja lexim të këndshëm çdo lexuesi, emër të gjithë bashkëautorëve, qoftë ai student në vitet e para të shkencave biologjike, kërkues shkencor, i interesuar për të temat e ekosistemet ujore të Shqipërisë, apo dhe ndonjë i apasionuar pas natyrës dhe biodiversitetit. Kjo monografi, ashtu siç u përshkrua shkurtimisht dhe nga profesori që ka bërë dhe recencë, së bashku me zotërinë që na ndjek online, vërtet përshkruhet në një material jo shumë voluminoz, por ne në fakt, ne që jemi të shkencave eksakte, jemi pak sa konciz në ato që mundohemi të themi dhe kemi një gjuhë madje shpeshherë të koduar, siç e tha pak më parë profesor në Kiu, por kjo nuk do të thotë që ka më pak vlerë se sa ato të shkencave humane apo shkencave sociale. Normalisht është i ndërtuar në 6 kapituj. Kapitulli i parë është ai i hyrjes, kapitulli i dytë ekzistenca e llojeve alloktone në ekosistemet ujore të Republikës së Shqipërisë, kapitulli i tretë përfshin llojet alloktone në ekosistemet e ujrave të brendshëm, kapitulli 4 na jep një paraqitje të llojeve alloktone në ekosistemet e ujrave bregdetare dhe detare, dhe kapitulli 5 është gjithashtu i rëndësishëm sepse jepet perceptimi i llojeve alloktone dhe invaziviteti nga komunitetet dhe nga aktorët kyç, që preken nga të tilla problematika. Dhe kapitulli 6 është ai ku përfshihen rekomandimet dhe konkluzionet. Pak përveç kësaj do doja që të shpreh një falënderim radh parë për familjen time, për prindërin, bashkëshorët, sot kam këtu edhe tim bir, miqt, kolegët, se jo dhe vetë bashkëautorët, sepse edhe këtu jam bashkë me disa bashkëautorë, për punën e pakurrësyer që kanë realizuar së bashku me mua, por gjithashtu falenderoj dhe Akademinë e Shkencave që na dha mundësinë që të paraqesim një material të tillë dhe më pas na realizoj të tillë publikim. Gjej rastin, nëse mundem, gjej rastin që të shpreh një farë mirënjohje dhe për një prej inkurajuesve për hyrjen time në dikur konkurova dhe mora atë çmimin e dikurshëm të shkencëtarit të ri më të mirë për atë kohë, ka qenë atëre profesor i nderuar Salvator Bushati. Jam mirënjohës domethënë për inkurajimin që më bindi sepse unë vija nga jashtë, nuk e njeh realitetin shqiptar. Çuditërisht rastisht u njohëm dhe ta pse mos të paraqisja një botim monografik në atë kohë që ishte në anglisht. Dhe që atëherë pastaj u futëm, angazhua me të akademinë e të rinjve që besoj se kemi bërë një punë të mirë. Kam dhënë kontributin tim bashkë me bashkëkryetarin tjetër. Dhe arritëm që të njiheshim në arenat ndërkombëtare deri dhe në kandidimin dhe në pranimin të Akademisë Botërore të Rinjve. Dhe do gjej rastin që t'ju uroj shumë suksese dhe atyre të kësaj Akademisë të Rinjve të rikonstituar, dhe ju uroj suksese.
Faleminderit. Faleminderit, Ëgës. Profesori, Po, përshëndetje. faleminderit, mund të vazhdoni. Po, përshëndetje, ju kërkoj ndjes sepse jam me telefon edhe të kështu për erdhën situatat. Atëherë, lejeni t'ju falenderoj. Unë e kam shprehur edhe mendimin tim në recencën e këtij materiali, ku shpreh vlerësimin tim maksimal për të 3 autorët, të cilët kanë punuar këtë monografi. Kjo monografi vjen në një kohë kur ka ndryshime jashtëzakonisht të mëdha, ndryshimet klimaterike ku padyshim që edhe Shqipëria nuk mund mos jetë pjesë e këtyre ndryshimeve të mëdha, si gjithashtu këto ndryshime kanë edhe influencën e saj pastaj edhe në sektorin e akuakulturës dhe të peshkimit. Bazuar në eksperiencën time 30 vjeçare në fushën e akuakulturës, kur unë jap kontributin tim, punoj, edhe kam dhe një aktivitet të cilët e zhvilloj, si një nga sektorët, profesori Shpar tha që është një sektor dhe më falin ndjesë se e ikin edhe valet, ku është një sektor i cili për Shqipërinë ka një potencial jashtëzakonisht të mëdha, edhe të tilla studime që janë të paraqitura në këtë monografi, apo shpresojmë edhe në bashkëpunime tjera që mund kemi edhe me autorë tjerë, janë kontribus jashtëzakonisht të mëdha për këtë sektor. Ky material është i strukturuar jashtëzakonisht mirë, qartë, për të gjitha llojet më të përfaqësuara që trajtojnë ekosistemet tona ujore, qofshin këto në ujërat e brendshme apo në ujërat detare, ku do të theksoj që Shqipëria ka një potencial jashtëzakonisht madh edhe për zhvillimin e këtij sektori të akuakulturës në ujërat e brendshme, po ato detare, ku gjithashtu futja e llojeve alloktone në Shqipëri ka një eksperiencë goxha gjatë duke filluar që nga koha e mistisë shqiptaro-kineze, ku janë futur specie të familjes Cyprinidae si krapi kinez, ballgjërët, amurët, të cilat nuk ishin fare pjesë e ekosistemeve tona ujore. Duke mos u zgjatur më që edhe të marr kohën, po dua edhe një herë të shpreh vlerësimin tim maksimal i cili realisht na ka përfshirë në këtë material të gjitha autorët, që edhe ne që punojmë në këtë sektor, për mua është një material goxha i plot që i mungonte Shqipërisë, se realisht nuk është se kishte një material të tillë i cili trajtonte këto lloj që ka shprehur profesori në këtë. Ju faleminderit, edhe do t'ju uroj suksese dhe inkurajoj profesorin edhe bashkë me gjithë të tjerët që sa më shumë materiale të këtij lloji, dhe ju kërkoj shumë ndjes fakte edhe për këto ndërprerjet e kësaj videokonference. Faleminderit. Ju uroj punë të mirë, profesor. Shumë faleminderit. Faleminderit. Nëse dikush do të thotë diçka, qoftë ju atë e mbyllim, edhe një ju urojmë rikësi të suksese, profesor.